Батя, Кубашкан. А? Батя, Кубая. А, Батя. Кубашкан. Школ, пас, ком, леве, принде, пас, как перевлят меня. Аде, Батя, пас, школа, аде, ешь, школа, школа. Пас, школа. Аде, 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 Izen. Se vlojem, kush jeti? Qura gjo? Qka bu? Për zhe zërët e më të më dhe se sa horat. Qes? Unë jam gjenta fili, për qitë pjesë që tu, unë e këtu jam kresurja, për mërvesh. Këtu sukuron pa, për me shku në shkud. Kajtë në zonë, thatë, presura, krej, pa orë të unën e në kontrol. Dinar pak, edhe ti, dinar, më dash me shku në shkud. A të këmë bërë që vlojem? Jo, së më kije. Se më dhonë dinar? Raja, më se rritë zonë që pëtëm. Se gjënta fili i kom unë e rojtë, felli kom, kom një pësit modë e rriot, që ti parit, ja, ja, qas! Aha, gjënta fili. Ha? Kom kujtur? E, që ashtë bro. A jeti aj gjënta fili që s'pilen ka jenë në zonë sa të me shku në shkollë, kur s'pë matë mësimi, që për pengon? Unë e vetë, qa jem vetë unë? E, bravo. E, për që ashtu bravo. Mire ki gjënë, se s'kemi pushtete që shtu ashtë. E, për që ashtu bashkë, unë kënë e nënë? E, jo, kemi pushtete. Ba, ba, nëllë, ba, nëllë,